Tremujori i fundit i vitit 2023 shënoi një përkeqësim të treguesve të tregut të punës. Të dhënat e Instat tregojnë se shkalla zyrtare e papunësisë u rrit, ndërkohë që shkalla e punësimit ka pësuar rënje, si për meshkujt, ashtu edhe për femrat. Por për të folur më tepër në lidhje me shkaqet që kanë çuar drejt kësaj situate dhe si mund të përmirësohet situata me punësimin në vend, unë kam kënaqësinë që të zhvilloj një bisedë me ekspertën e punësimit, zonjën Gertjana Asalla. Gertjana, përshëndetje, më lejoni t'ju falenderoj që pranuat të jepni këtë intervistë për Syri Televizion për të informuar kështu mbi gjendjen e punësimit në vend. Të dhënat e Instat treguan se pati një rënje të punësimit të paktën gjatë 3 mujorit të fundit të vitit 2023. Për çfarë faktorësh? Është vërtet që flitet për një rënje të punësimit dhe sidomos flitet për rënjen e punësimit në të rinjt. Ka 21.000 të rinj më pak të punësuar në Shqipëri, në këto të dhëna që ka Instati, dhe ka një rritje pastaj në punësimin e atyre që kanë dalë tashmë në pension. Ka disa faktorë që janë të lidhur me uljen e këtij punësimi në të rinjt, dhe sigurisht një ndër tyre është emigracioni, që ka qenë masiv këto vite nga Shqipëria apo dhe gjithë Ballkanit Perëndimor, sepse shumë të rinj po kërkojnë mundësi të reja jashtë vendit për të larguar dhe për gjetur një punë më të mirë, me të ardhur më të mira për veten e tyre apo për familjen. Patjetër që ndikon në mënyrë ose jo, aftësia e tregut të punës për të mbajtur këtu të rinjt. Pra, a mjaftojnë këto rroga që ne marrim, të rritur ose jo, për të mbajtur të rinjt këtu brenda, kur mungojnë kushtet të sigurisë së shëndetit punë, mungojnë kushtet e denja të punës që realisht të duhet të ishin në Shqipëri për të rinjt dhe për të mbajtur ata në tregun e punës. Ka pasur një rritje të pagës minimale që ka ndodhur në vitin 2023, por kjo është një rritje në thelb për sektorin publik, për administratën publike, por është më pak e reflektuar në mënyrë të themi për sektorin privat, për kompanitë private. Ka shumë kompani private të cilat nuk e zbatojnë ose kanë thënë që do ta zbatojnë vim pagën minimale, por nuk e kanë zbatuar realisht. Dhe nëse një person nuk arrin të marrë dot pagën minimale, të themi një kompani fasonerie, për veshje, për këpucët e të tjerat, atëherë nuk mund pretendosh që të mbajë familjen me atë pagë e cila nuk i plotson kushtet minimale të jetesës. Në këto kushte, a janë pensionistët duke i zëvendësuar të rinjt, pra duke marrë parasysh emigracionin, kushtet e punës dhe gjitha shkaqet e tjera që ju përmendët, por i kthehen pensionistët në punë ndërkohë që të rinjt janë ata që po largohen? Qofse referohemi shifrat Instatit, ka rreth 20.000 deri në 30.000 pensionistë që po rikthehen në punë, pikërisht për shkak se pensioni i tyre është shumë i vogël, pra arsye parash ekonomike, dhe ato kanë nevojë patjetër për një punë tjetër që të suplementojnë këtë pagesë që ato marrin nga pensioni. Dhe ndër të tjera kanë dhe një set aftësish të cilat nuk janë lehtë të zëvendësueshme. Dhe duke i pasur këto aftësi ose këto profesione, të cilat sot ndoshta nuk preferohen nga të rinjt, bëjnë që ato të jenë atraktiv për tregun e punës. Dhe ne nuk duhet t'i friksohemi kësaj gjëje. Nuk ka asnjë arsye pse të mos pranojmë të rinjt ose pensionistët që të hyjnë në tregun e punës. Patjetër që ato janë të mirëpritur, patjetër që aftësitë e tyre dhe praqëse janë mirë me shëndet dhe kanë fuqinë që ta bëjnë punën, janë të mirëpritur në tregun e punës. Por kjo nuk do të thotë që ne duhet marrë masa që të rinjt të jenë pjesë e tregut të punës, se duhet mendojmë patjetër që për sa i përket skemës sigurimi shoqërore, taksave që paguhen, të mira dhe shërbimet që ne na vijnë nga taksat tona, ato paguhen nëpërmjet kontributit që ne gjithë japim shoqërinë nëpërmjet pagës ose burimeve të tjera. Pra në mënyrën tjetër, kapitali njerëzor të rinjt janë vitaliteti i tregut të punës që është i nevojshëm në çdo pikë të saj. Çfarë masash ose çfarë politikash duhet ndjekur në mënyrë që të rinjt të mbajnë në vend dhe për të punësuar mbi të gjitha? Duhet mendojmë që në Shqipëri kemi pasur një bum të jashtëzakonshëm turizmi në 2023-shin dhe gjasat janë që në 2024-ën do jetë në rritje. Çka do të thotë që Shqipëria do shndërrohet në një vend që industrinë e shërbimit duhet ta ketë shumë të zhvilluar. Dhe për të pasur industrinë e shërbimit të zhvilluar, ti duhet të kesh njerëz që punojnë atë, të cilët janë të kualifikuar dhe janë të fuqishëm për punën në të gjithë muajt e vitit dhe jo vetëm në periudhë të caktuar. Vetëm në këtë krahasim të shifrave të Instatit, mendosh që në tremujorin e tretë të 2023-shit ka pasur një rritje të jashtëzakonshme të punësimit pikërisht për shkak të industrisë së shërbimit dhe turizmit. Shumë të rinj ishin të angazhuar tashmë, sidomos në plazhet edhe në vendet turistike të Shqipërisë gjatë këtij tremujori. Ndërkohë, në tremujorin e fundit vjen një ulje më njëherëshme me 20-21.000 të rinj më pak të punësuar. Çka do të thotë që ky punësim i tyre nuk është një punësim i përhershëm. Është sezonal.
Dhe duke qenë i tillë, bëhet gjithmonë më vështirë që ti të kesh një VMC për të tërë vitin, në krahasim me VMC-n vetëm për 3 muajt e verës. Që do ishte shumë herë më mirë nëse këta të rinj do angazhoheshin duke filluar që herët në industrinë e shërbimit, të kenë kualifikimet e duhura, të kenë trajnime të vazhdueshme në punë, dhe ndër të tjera edhe të suplementohen ose të mbështeten nga qeveria dhe nga institucionet në muajt të cilat ato nuk mund të punojnë. Që është një praktikë e njohur tashmë edhe në vende të tjera fshinje që merren realisht me industrinë e turizmit dhe të shërbimeve. Cilat janë ato sektorët të cilët vuajnë më shumë fuqin punëtore? Kryesisht edhe moshat në moshat e reja, por edhe moshat e tjera. E vuajnë dhe e kërkojnë, e para është industria e shërbimit. Ka një kërkesë të jashtëzakonshme për të gjithë industrinë e shërbimit, duke përfshirë këtu baret, restorantet, hotelet dhe çdo gjë tjetër, sepse ka një numër të jashtëzakonshëm turistësh që nuk është parë ndonjëherë në Shqipëri. Bujqësia është sektori tjetër që është e para shumë rëndësishme për të diskutuar dhe e dyta është motori i gjelbër, le të themi, i vendit. Ka më pak të rinj që duan të punojnë në bujqësi, për shkak të emigracionit, për shkak të kushteve vështira që ka bujqësia në Shqipëri, themi atë që është, mungesa e makinerive dhe çdo gjë tjetër, dhe në të vërtetë ka më shumë pensionistë që po angazhohen në sektorin e bujqësisë, sepse është diçka që ja kanë bërë ndër vite dhe ka një mungesë të rinjve. A është përqendruar forca punëtore kryesisht në Tiranë? Çfarë ndodh ndërkohë me zonat rurale? Është e vërtetë, sepse kur flasim për Tiranën, po realisht Shqipëria është e gjithë Shqipëria, duke përfshirë këtu edhe gjithë qytetet e tjera apo zonat rurale. Ka një lëvizje demografike në Shqipëri që ka ndodhur në 30 vitet e fundit, po sidomos në 5 vitet e fundit, që shumica e njerëzve bëjnë këtë gjetjen për të larguar nga zonat rurale dhe nga sektori bujqësisë në atë rast, për të shkuar në zonat urbane, që bëhet pak më vështirë për ta për të gjetur një punë përshtatshme për shkak se nuk kanë kualifikime të duhura. Dhe në momentin që ato nuk kanë kualifikime të duhura, nuk mund të gjejnë një punë në zonën urbane. Dhe hynë në këtë ciklin vicios të marrjes asistencës, të qëndruarit pa punë, etj. Ndërkohë që nëse ti realisht mendon ti mbështesësh njerëzit në sektorin e bujqësisë, duhet bësh më shumë veprime për ti mbështetur me fonde, me garanci, patjetër me financa, diskutohet, në sektorin e bujqësisë që ato të shkojnë dhe të zhvillojnë ato që kanë tokat e tyre. Pra, të flasim gjithmonë që ti ke një pronë në një zonë rurale, e ke tënden dhe mund të zhvillosh bujqësinë atje pa kosto të shtuara, në krahasim me dikë tjetër që do shkonte dhe do ta blinte një tokë dhe do kishte kosto ekstra. Nuk është e thjeshtë. Ka një tendencë përgjithshme në gjithë botën madje të largimit nga bujqësia, nuk mund të thuash që më shumë njerëz po e zgjedhin, gjithmonë më pak njerëz po e zgjedhin, sepse është një punë e vështirë. Kjo është pak po e sigurt. Por është gjithashtu shpërblyese në momentin që ti zgjedh ta bësh nga fillimi deri në fund. Vetëm në Shqipëri ka pasur një rritje të agriturizmit për shembull, që është një model shumë i mirë se si ti e shfrytëzon bujqësinë dhe të gjithë sektorin për ta kthyer në një biznes që mund të funksionojë për ty, po funksionon shumë edhe për turistët që po vijnë. Pra duhet të ketë një ndërthurje të gjërave. Çfarë lehtësirash duhen ofruar në këto raste? Ato që ofrohen për momentin që janë të ditura, është patjetër që janë fondet i partit për shembull për bujqësinë, të cilat janë një bashkëpunim europian dhe shqiptar në lidhje me fondet që jepen për fermerët, që është një gjë shumë e mirë, por duhet të ketë në vazhdim dhe duhet vinë së pari nga qeveria dhe pastaj nga donatorët huaj. Ka fonde dhe mbështetje lehtësira për këto që për këto pronar të cilët hapin agriturizëm. Gjithashtu është një plus i madh. Ka një rritje të agriturizmave dhe nëse shikojmë gjithë Shqipërinë ka një shpërndarje të mirë, pra nuk janë vetëm në Tiranë dhe shumica prej tyre zgjedhin patjetër zonat rurale sepse nuk ka sens të bëhet ndryshe një agriturizëm. Por duhet mendojmë gjithashtu që njerëzit në për qytetet e vogla ose në për zonat rurale kanë gjithmonë më të vështirë për gjetur një punë. Dhe to nuk bëhen me politika të mëdhaja të qeverisë, këto bëhen me politika të shtrirat të qeverisë. Çka do të thotë që nëse ti do të mbështesësh njerëzit në zonat rurale, duhet të shtrish burimet jo vetëm në kryeqytet ose në qytetet e mëdhaja, duhet të shtrish edhe në zonat rurale. Që të kesh më shumë njerëz atje, edhe të zhvillosh ekonominë e tyre gjithashtu përveç se ekonominë në zonave urbane. Për të përmbyllur disa sugjerime nga ana juaj si eksperte, si ti mbajmë të rinjt këto? Moshën punëtore dhe me thënë të drejtën një mosha që kontribon edhe më shumë. Duhen politika të reja të punësimit dhe duhet largohemi nga mendësia e pronarit. Të rinjt sot nuk janë të gatshëm që të pranojnë një pronar në punë, ato duan një person që ta shikojnë si pikë referimi në leadership. Dhe duan që të vlerësohen në vendin e punës. Duhet të ketë një pagë të mirë, patjetër të gjithë luftojnë për një pagë të mirë, po më shumë se gjithçka duhet të ketë mundësi rritje në vendin e punës, duhet të ketë demokraci dhe një model leadershipi i cili realisht i ofron atyre mundësinë që të rriten.
Qëse ti nuk rritesh në vendin e punës atyre asse si, ose kur se si, nuk do mund që të shëndrosh aty. Një falenderoj shumë për gjithë. Faleminderit, Fiona.